Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Sot inshallah ta shpjegojmë një prej lutjeve vallështore dhe shumë të dobishme, të cilës pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka përmbajtur edhe i ka kushtuar rëndësi dhe ka thënë në çdo mëngjes. Hadithi transmetohet te Musnedi Imam Ahmedit dhe të Suneni ibn Majahs prej Salamës radhiyallahu anha, e cila tregon e thot an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu idha salla subha hina yusallim. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e falte namazin edhe jepte selam thashte: Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbalan. O Allah, më kërkoj prej teje dije të dobishme dhe rrezik të mirë, halal, dhe vepra të pranuara. Po, ai që mendon rreth kësaj duaje apo përsiat mbi këtë dua madhështore, e sheh se vërtet leximi apo thënia e kësaj duaje në këtë kohë, pra mas e të falet sabahi, ka një përshtatshmëri të skajshme. Nga se mëngjesi, siç e dim, është fillimi edhe hapja e ditës. Edhe muslimani nuk ka dëshirë tjetër edhe qëllim tjetër, do thonë që dëshiron të arrijë gjatë ditës tina veç se realizimin e këtyre objektiveve ose këtyre synimeve dhe qëllimeve madhështore dhe të larta, që më përmend këtë hadith. E që janë dija dobishme, rrizku, pra furnizimi halal i mirë, edhe veprat e pranuara te Allahu subhanahu wa taala. Pra sikur besimtari kur e fillon ditën e tij duke i përmendur vetëm këto 3 gjëra, pa përfshi edhe gjëra tjera, ai sikur ja sakton vetes qëllimet edhe objektivet e tij gjatë kësaj dite. E nuk ka dyshim që në këtë mënyrë njeriu, pra zemra e tij është më e tubuar dhe mbledhur, pra mendimet e tina, edhe ai do të arrijë ta kontrollojë atë rrugtimin edhe drejtimin e tina gjatë ditës tij. Për dallim prej atij i cili zgjohet në mëngjes, edhe nuk i cakton vetes kurfar qëllimi ose kurfar synimi, s'ka kurfar objektivi gjatë ditës tij. Nuk ka diçka caktuar që dëshiron me arrijë gjatë asaj dite. Për këtë arsye edhe ata njerëz që merren me edukimin edhe edepin, pra edukatin që ndërlidhen me njerëz, gjithmonë këshillojnë që njeriu po t'i caktojë vetes tina gjatë ditës disa prej qëllimeve apo synimeve që do t'i realizojë gjatë asaj dite. Po ashtu t'ia caktoj vetes, do thotë rrugën ose metodën, mënyrën se si do t'i arrijë ato, cilën rrugë do ta ndjek në arritjen e atyre qëllimeve. Këtë mënyrë do thotë njeriu mundet mi përmbush edhe me realizu qëllimet e tina më mirë, edhe do t'jetë më larg prej përhumbjes edhe konfuzionit. Po mendimet e tij nuk do t'jenë të ngatruara, mirë po ka qëllime dhe synime caktuara dhe rrugën se si mi arrit ato, edhe këtë mënyrë pra është do thot mendja tina dhe zemra tina është më afër tij, do thot më tubuar, më e mbledhur, edhe rruga e tij është do thot më e qartë, edhe do thot arrin me kontrollu se cilën rrugë apo cilat vepra do t'i kryej. E nuk ka dyshim se atij që Allah subhanahu wa taala i jep sukses me arrit këto qëllime dhe këto synime, pra që ja ka caktuar vetes tina, atëherë ai do të jetë në rrugë ose në mirësi më të madhe se sa ai i cili do thot nuk ka qëllime apo objektiva të caktuara. E muslimani gjatë ditës tina, gjatë tërë ditës tina, madje mund të thonë gjatë gjitha ditëve të tij, pra gjatë gjithë jetës tina, nuk ka dëshirë edhe qëllim me realizu do thot diçka tjetër përveç se këto synime që më përmend këtë hadith. Pra mi realizu edhe mi plotsu ato. Edhe me arrit do thot çdo në mënyrën më të mirë ose rrugën më të përafërt, më të bukur që mundet mi vepru ose mi realizu edhe mi arrit ato qëllime dhe synime që më përmend këtë hadith. Pra është një gjë shumë e bukur që besimtari e muslimani me fillu ditën e tij duke ja përmendur dhe ja kujtuar vetes tina këto 3 gjëra që më përmend këtë hadith, pra duke ja caktuar vetes tina si synime dhe si qëllime, si objektiva.
Pastaj besimtari kur të thot këtë dua, këtë lutje në fillim ditës tina, pra në mëngjes, kur të hap ditën e tij, mos të fal namazin e sabahit, atëra ai nuk do të ndalet vetëm me kaq. Pra ai nuk do të vetëm këtë dua ta thot vetëm si lutje, vetëm si kujtim, ja kujtu vetës. Mirë po, që shpeshon në hadith dohet t'i përgjërohet Allahu subhanahu taala me lutje. Kërkoj strehë dhe mbrojtje te Zoti, kujtestari edhe mbrojtësi i tij, që ai t'ia mundsoj, pra që t'i jep begatim, pra ta begatoj në arritjen e këtyre qëllimeve dhe synimeve madhështore dhe sublime. Nëse besimtari e din që nuk ka forcë, fuqi edhe ndryshim që mundet përmes tyre me arrit me sjell vetes dobi apo me largu dëme dhe të këqija, përveç se me lejen edhe vullnetin e Zotit i tij. Për këtë arsye muslimani gjithmonë i drejtohet, kërkon strehë dhe mbrojtje edhe ndihmë prej Allahut subhanahu taala. Vetëm atij mbështetet dhe vetëm prej tij kërkon ndihmë. Po kur muslimani thot këtë lutje, Allahumma inni es'aluka ilman nafi'an, o Allah kërkoj prej teje dije të dobishme, në ditë pra, rizqan tayyiban, rizq të mirë, wa amalan mutaqabbalan, dhe vepër të pranuar, atër kjo është se lloj kërkimi ndihmës prej Allahut subhanahu taala, që gjatë kësaj dite, pra në fillim ditës, Allah me t'i lehtësu ty gjërat e vështira. Po gjërat që ta vështirësojnë arritjen e këtyre ose realizimin e këtyre synimeve dhe qëllimeve. Pa që Allah subhanahu taala me t'i nënshtru ty ato pengesat edhe vështirësitë që dalin gjatë rrugës. Pa Allah me ndihmu që ti me realizu gjitha këto qëllime që peshom që vërtet janë pra të lavdruara dhe të bekuara. Pra këto ne do ndalim dhe të meditojmë rreth kësaj duaje, kësaj lutje. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këtë lutje po e fillon së pari duke kërkuar prej Allahut dije të dobishme. Para se me kërku rizikun halal apo veprat e pranuara. Për dallim prej shumë njerëzve që gjëja e parë që është kanë mendje me kërku prej Allahut është rizku. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po e fillon me dije të dobishme. Pra këto sikur po na jep sinjale edhe shenjë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që dija e dobishme ju paraprin gjitha këtyre tjerave. Edhe me të do të fillohet. Dhe këto na ka mësuar vetë Allahu subhanahu taala kur thon surën Muhammed në ajetin 19, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat. Dije se nuk ka të adhuruar meritor përveç Allahut. Pastaj kërko falje për mëkatet e tua dhe për besimtarët dhe besimtarët. Po çka thoni Imam Buhariu Allahu mëshiroft, kur e sjell këtë ajet në librin e tij, sa ajo në tij thot këto Allah subhanahu taala po na mëson që para thënieve edhe para veprave është dija. Po para se me folti diçka, ose para se me thonë diçka, dhe para se me fruti do të ta kesh të bazuar në dije. Prandaj edhe fillimi i kësaj duaje që ta lutim Allahun na jep dije të dobishme, këto siç po e shohim ka një urësi dukshme që ai që ndalet edhe mediton nuk i fshihet kjo dobi ose kjo urësi që e përfshin ky hadith ose kjo lutje e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Nga se njeriu përmes dijes dobishme arrin ta dallojë cila është vepër e mirë edhe cila është vepër jo e mirë. Përmes dijes dobishme njeriu arrin ta dallojë cila është rrezik i mirë halal edhe cila është rrezik i keq haram. Ai që nuk ka dije, atëherë aty i përzihen çështjet, i përzihen gjërat. A ka mundësi me bëni vepër duke menduar që është vepër e mirë, por realisht ajo nuk është e këtillë. Që është thotë Allahu subhanahu taala në surën Kaf, kul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala. Thuaj ju, a doni t'ju tregojmë se kush janë ata që i kanë veprat më të humbura, po që nuk përfitojnë fare për veprave tyre. Njerëz që kanë dështuar edhe pse kanë vepra. Po Allah subhanahu taala po këtë ajet po tregon që ata kanë vepra. Mirë po veprat e tyre nuk do të japin ditën e kiametit kurfar rezultati. Përkundër Allah ka më bëj i plot. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Këta janë ata të cilët përpjekjet e tyre në jetën e kësaj bote kanë shkuar, janë të humbur. Thotë kurse ata mendojnë që janë duke bërë punë të mira.
Po ashtu njeriu ka mundësi me fitu rrezik edhe pasuri të shumt, edhe me mendu që është rrezik i mirë, i dobishëm, halal, i lejuar, mirë po realisht ai është rrezik i dëmshëm. Po është rrezik haram, do thot habis, i ndytur, që nuk e pranon Allahu subhanahu wa taala. Prandaj nuk ka mundësi pra njeriu me dallu se çka është e dëmshme dhe dobishme për to, çka është e mirë dhe e keqe veçse përmes dijes dobishme. Për këtë arsye kanë ardhur tekste shumëta në Kur'an dhe në Sunet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, cilat na nxisin neve dhe na inkurajojnë që sa më shumë me kërku dije. Sa më shumë me arrit dije, mu pajis me dije fetare, pra me dije të Kur'anit dhe Sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu do hum këto tekste na sqarojnë vlerën e atyre njerëzve që ndjekin këtë rrugë, pra kërkimin e dijes. Për shembull, në surën Zumar në ajetin e 9, Allah thot: "Kul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, inma yatadhakkaru ulul albab." Thuaj tjerëve pra atyre, a janë të barabartë ata që dinë dhe ata që nuk dinë? Po vetëm të mençurit janë ata që kujtohen edhe reflektojnë për këtë fakt. Pra nuk janë të barabartë ata që dinë dhe ata që nuk dinë. Në këtë hadith, kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po thotë ilmen nafian, Allah kërkoi për dije të dobishme. Këto kemi argument që dija është dy lloje. Po është dije e dobishme edhe është dije që nuk të bën dobi. E dija më e rëndësishme, po për dijes dobishme, cilën e arrit muslimani është ajo dije, po dija më madhështore është ajo që afron te Zoti i tij. Ai që ja mëson me njoft fenë Allahu subhanahu wa taala. I jep largpamësi. Se edhe ja sqaron, pra ja ndryshon rrugën e vërtetës që cilën duhet ta ndjek muslimani, dhe cilën duhet në rrugën ose shtegun për cilën duhet të ecë. Allahu subhanahu wa taala thot rreth saj, pra do të meditojmë rreth këtij ajeti shumë që ka ose këtyre ajete që kanë në surën Maide, thot kad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Juve ju erdhi prej Allahut dritë edhe një libër i qartë. Pra Allah subhanahu wa taala po e përshkruan shpallën e tij që është dritë, pra ta ndryshon rrugën. Edhe argumentet që janë në Kur'an janë të qarta, po ta qartësojnë rrugën. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul as-salam. Përmes të Kur'anit thot Allahu subhanahu wa taala i udhëzon ata që e dëshirojnë edhe kanë si synim kënaqësinë e tij në rrugë të paqes. Po ju udhëzon drejt rrugëve që i dërgon ka paqja. Po ka besimi, iman në këtë botë edhe në paqja, pra që për qëllim është xheneti në botën tjetër. Wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur bi idhnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Edhe i nxjerr prej errësirave në dritë, po përmes këtij Kur'an. Përmes saj dije, prej errësirave në dritë, me lejen e tij dhe me urdhnin e tij apo me vullnetin e tij. Edhe gjithashtu thotë i udhëzon në rrugën e drejtë. Prandaj, prej saj e kuptojna që muslimani kur të thotë këtë lutje, Allah më jep dije të dobishme, atëherë duhet gjithsesi, madje mund të më thonë është një lloj detyre për të, që gjatë ditës tina ti kushtoj rëndësi shumë Kur'anit, librit të Allahut subhanahu wa taala. Duke lezuar, duke përsëritur, duke mësuar tot kuptimet e tij, domethëniet e tij, ligjet, dispozita që i përfshin Kur'ani kështu më radh. Po ashtu do t'i kushtoj rëndësi edhe sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nga se suneti është ai i cili sqaron Kur'anin. Suneti është ai i cili shpjegon librin e Allahut subhanahu wa taala. I tregon qëllimet edhe kuptimet e Kur'anit. Ajo që është e përgjithshme ka ardhur suneti e ka veçuar. Ajo që është e pakufizuar, donë ka ardhur sunet shpesh që e ka kufizuar. E kështu më radh. Do thotë e ka shpjeguar Kur'anin, e ka sqaruar në këtë mënyrë. Do thotë besimtari duhet që gjatë ditës tina kur të lutë Allahun subhanahu wa taala, Allah më jep dije të dobishme, do të punojnë këtë drejtim. Por që sa më shumë mundohet mësoj për Kur'anit dhe sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj po vazhdon thotë rizqan tayyiban. Edhe rrezik furnizim të mirë. Tayyib i bën i mirë. Edhe këtu kemi sinjale dhe shenjë që rreziku është dy lloje. Do në është rrezik i mirë edhe rrezik i keq. Apo rrezik i mirë edhe rrezik khabith, do në gjuhën arabe është e kundërta tayyib, khabith i bën i ndytur, i fllihur. E Allahu subhanahu wa taala shkon në hadith është tayyibun la yaqbalu illa tayyibun. Vetë Allah është i mirë, prandaj nuk e pranon vetëm ato që është e mirë për veprave të robërve të tij.
Edhe Allah subhanahu wa taala I ka urdhëruar besimtarët me të njëjtat gjëra që I ka urdhëruar dhe të dërguarit, që shkon në hadithën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra në surën Mu'minun ajetin 59 thotë ja ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. O ju të dërguar hani prej të mirave. Pra për gjëra që janë të lejuara të mira. Edhe bëni vepra të mira. Kurse në surën Bakara në ajetin 172 thotë ja ayyuhalladhina amanu kulu min at-tayyibati ma razaqnakum. O ju që keni besuar hani prej të mirave që ju kemi furnizuar. Po për furnizimi që është tayyib, që është I mirë, që është halal. Allah subhanahu wa taala ka dërguar vetë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që më leju gjërat që janë të mira edhe më ndalu gjërat që janë të fllihura, pa që janë dyta. Në surën Araf në ajetin 157 Allah thot kur I përshkruan pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ose tregon për cilësitë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që kanë qenë përmendur edhe në librat e mëhershëm, thot wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith. Pejgamberi ka qenë I përshkruar në shpallet e mëhershme, librat e mëhershëm që kur të vije do t'ja u lejoj, po do t'ja bëj halal gjërat e mira, tayyibat. Kurse do t'ja ndaloj gjërat që janë khaba'ith, që janë të fllihura, ndytura, të këqija. Prandaj besimtari kur e thot këtë lutje, e kërkon prej Allahut që më dha rrezik të mirë, atëherë do të mundohet, pra ka për detyrë që gjatë ditës tina me zgjedh apo me përzgjedh rrezikun e tina. Po me marr për pasurisë, për rrezikut I cili është halal, me fitu vetëm atë që është e lejuar, që është e mirë. Po rrezik I cili do thotë është larg gjitha gjërave ndaluara dhe gjëra dyshimta. Po që është rrezik I pastër për çdo gjë që do thotë mundet me njollos apo me përcaktuar që është rrezik haram. Prandaj gjithashtu besimtari duhet të ketë kujdes të madh që mos të fitoj prej pasurive apo prej fitimeve që janë harame apo që janë ndaluara, që janë të fllihura, ndytura, pra që janë të këqija. Pastaj vazhdon hadithi e thot wa amalan mutaqabbalan. Edhe kërkoj për teje më dhon vepra, pa më dhon sukses për fjala drejt veprave të pranuara. Në një transmetim tjetër thot wa amalan salihan. Drejt veprave që janë salih. Pa salih vepra të mira, të sakta. Pra këtë transmetimi tjetër po na tregon ose zbashku kur I bëjmë bashkë këto dy transmetime, këtu kemi shenjë që apo sinjal që nuk është çdo vepër që të afron te Allahu subhanahu wa taala nikosisht me kanë edhe pranuar. Mirë, po ka vepra do thotë që ose vepra që është e pranuar te Allahu subhanahu wa taala është vetëm vepra që është salih, që është e saktë dhe korrekte, e mirë. Çka është vepra që është salih? Vepra e cila konsiderohet ose përcaktohet që është salih është ajo vepër e cila bëhet për hir të Allahut subhanahu wa taala vetëm, edhe sipas sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pas sipas udhëzimit edhe sunetit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa taala surën Mulk në ajetin e 2 thotë alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah është ai I cili ka kriju vdekjen edhe jetën, që t'ju provoj juve se kush për jush është me vepër mirë, bën punë vepra më të mira. Fadal ibn Iyadi, Allahu mëshiroft, kur e komenton këtë ajet thotë ej akhlasuhu wa aswabuhu. Vepra më e mirë është ajo që është më e sinqerta edhe më e sakta. Pastaj e kam pyet ka thonë ja Abu Ali ma akhlasuhu wa aswabuhu. Ka thonë o Abu Ali na shpjego këto. Domethënë me kon vepra e sinqert edhe sakt korrekte. Thot innal amala idha kana khalisan lam yakun sawaban lam yuqbal. Vepra nëse është e sinqert për Allahun, mirë po nuk është sawab, pra nuk është e saktë dhe korrekte, nuk pranohet. Wa idha kana sawaban wa lam yakun khalisan lam yuqbal. Edhe kundërta, thonë nëse është e saktë, korrekte, pra sipas sunetit pejgamberit sa mirë, po nuk është e pastër për Allahun, nuk pranohet. Hatta yakuna khalisan sawaban. Vepra pra pranohet vetëm atëherë kur është e sinqert edhe korrekte, pa saktë. Wal khalisu ma kana lillah. Vepra e sinqert ose e pastër e kulluar, ajo është vepër që bëhet për Allahun vetëm. Po që nuk ndytet, nuk njolloset me rija, me syfaqësie, me gjërat kësaj natyre. Ose sawab, kurse vepra e saktë dhe korrekte ma kana ala sunne. Është ajo vepër që bëhet sipas sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Këtë shpjegim prej
Fadal ibn Iyadit e transmeton Ibn Abi Dunya në librin e tij El-Ikhlas wa Niyya, sinqeriteti dhe niyeti, qëllimi. Pra ka një libër që flet vetëm për këtë çështje. Pra kështu po e shohim që kjo vërtet është një dua shumë e dobishme, që na sjell neve rezultate dhe dobi shumë të inshallah në këtë botë dhe në botën tjetër. Prandaj i takon muslimanit që t'i kushtoj rëndësi kësaj lutje dhe kësaj duaje që ta thotë çdo mëngjes, pasi të fal namazin e sabahit, edhe pasi të kryen dhikrin që është para mas sabahit, spari pra ta fillon ditën e tij me këtë dua. Duke e pasu kështu shembullin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë, po që sa më lart mos mjaftohet vetëm me lutje dhe me dua. E pastaj ti mbështetet kësaj duaje. Mirë, po do të më marr shkaqet. Pas duas do të më pasu ose më vazhdo me vepër. Kështu pa besimtari bën bashkë mes duas edhe veprimit të shkaqeve, në mënyrë që mi arrit këto mirësi madhështore dhe këto dhunti fisnike prej Allahut subhanahu wa taala, e gjithsesi do ta dim që ai që jep suksesi vetëm është Allahu subhanahu wa taala. I vetëm është ai i cili na ndihmon çdo mirësi, prandaj duhet të kërkohet pra ndihma vetëm prej tij. Allahu e di më mirë, Allahu alem, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.